Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Në hutbet e kaluara kemi dëgjuar her pas here komentime të ndryshme, në fakt komentime të pjesëve të ndryshme të Kuranit famlar. Komentime të cilat tregojnë se sa të thella janë fjalët e Allahut të Madhërisëm, që na ka sjell i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam përmes Kuranit famlar, që na bindin vazhdimisht që të lexojmë, ta studiojmë këtë libër dhe ta mbajmë gjithnjë më afër për të ndriçuar prej tij. Edhe sot unë do doja të sjell komentim të një sureje të Kuranit, jo të gjithën, por pjesërisht. Një komentim i cili përveç të tjerash tregon edhe dallimin mes pikpamjes së xhamatit musliman Ahmedia dhe asaj të muslimanëve të tjerë. Unë se pari do të lexoj përkthimin fjalë për fjalë bashkë me fjalët e origjinale të Kuranit, përkthimin fjalë për fjalë të këtyre ajeteve. Është surja 81 që quhet At-Takwir. Allahu i Madhërisëm pas Bismillahirrahmanirrahimit thot, pra janë ajete në të renditura: Idha shamsu kuvirat wa idha nujumun kadarat. Kur dielli të paloset, kur yjet të errësohen. Pra të gjitha këto janë parashikime, siç vetë fjalët tregojnë. Wa idha al-biharu sujjirat, kur malet të lëvizen. Wa idha al-isharu uttilat, kur devet me barë 10 muajshe të braktisen. Wa idha al-wuhushu hushirat, kur egërsirat të grumbullohen. Wa idha al-biharu sujjirat, kur detet të derdhen fort njërin mbi tjetrin. Wa idha an-nufus zuwijet, kur njerëzit të bashkohen. Wa idha al-maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, dhe kur foshnja femër e varrosur për së gjalli të pyetet për çfarë faj ishte vrarë. Wa idha as-suhufu nushirat, kur librat të publikohen e të shpërndahen. Wa idha as-sama'u kushitat, kur qielli të zhvishet. Wa idha al-jahimu su'irat, kur xhehenemi të flakërohet. Wa idha al-jannatu uzlifat, kur xheneti të afrohet. Edhe vazhdon surja, por nga që nuk kam shumë kohë në dispozicion, vetëm deri këtu do të mbetemi për hutben e sotme. Pra, të nderuar miq, siç keni dëgjuar, ajet pas ajeti Allahu i Madhërisëm këtu na ka treguar disa parashikime. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam thotë që në qoftë se dëshironi të dini shenjat e kiametit, shenjat e ditëve të vona, lexojeni pikërisht këtë sure, që quhet surja At-Takwir. Dhe në përgjithësi muslimanët besojnë se këto, siç edhe ju keni dëgjuar, janë shenjat që do të përmbushen në prag të katastrofës
më të madhe e cila do të sjellë shkatrimin e botës, pra kiametin e madh. Por themeluesi i xhamatit musliman Ahmedia, shërbëtori i vërtet i profetit dhe i Kuranit, thot që unë po lexoj fjalët e tij që ai ka shkruar në vitin 1902, thot ka mundësi që ndër këto ajete disa mund të kenë lidhje edhe me ditën e kiametit, por lidhja e tyre e parë është me këtë botë, sepse këto janë shenjat e ditëve të vona, kur bota do të ketë marrë fund. Atëherë çfarë shenjash mund të quhen këto? Ndoshta në mesin e muslimanëve mund të ketë edhe ata të pamend të tillë, të cilët duke mos kuptuar këtë sekret, këto profeci mendojnë se janë për botën e pastajme, ndërsa ato me përmbushjen e tyre në këtë botë do të duhe t'ua forconin besimin. Të gjitha këto profeci edhe në librat e mëparshëm janë quajtur shenjat e kohës së Mesiut të premtuar. Lexoni, thot, Dhjatën e vjetër, Danieli, kapitulli 12. Dhe siç u thash që po të lexoni përkthime të ndryshme, aty shënimin do ta shikoni që këto janë shenjat e asaj dite, pra të katastrofës së madhe. Unë thjesht do t'ju tregoj një këndvështrim që na ka treguar pikrisht imami i kohës, edhe ju do të habiteni se sa shumë shenja të fuqishme ka treguar Kurani i famëlar për kohën tonë. Edhe pikrisht këtë ka treguar edhe vetë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Këto në rast parë, siç ju thash, të nderuar miq, nuk janë, edhe siç thot edhe Mesiu premtuar Islam, të ditës së kiametit, sepse atë ditë njerëzit do të zhduken. Edhe çfarë shenjash do të mbeten për to? Edhe së dyti, po të lexoni hadithet e profetit sallallahu alaihi wasallam, ai thotë që kiameti do të vijë njerëzve më të këqij. Kiameti i madh do të vijë atyre njerëzve që nuk do të kenë mundësi të përmirësohen. Atyre njerëzve gjitha këto shenja çfarë do të bëjnë dobi? Prandaj këtu ne duhet të vrasim mendjen që Kurani i famëlar, këtë sure dhe shumë suret e tjera, nuk i ka lënë vetëm për ditën e fundit, por ka lënë, me që ai është libër për të gjitha kohrat, ka lënë edhe për kohën tonë. Dhe siç do të shikoni, se cili mund të jetë tani kuptimi i këtyre ajeteve. Edhe një herë do të nisemi nga fillimi, kur dielli të paloset, kur yjet të errësohen. Këto janë dy ajetet e para. Dhe Mesiu premtuar Islam ka shpjeguar që unë madje do të lexoja një pjesë, thotë: përveç kësaj janë përmendur edhe shenja të tjera të rënjes shpirtërore. Pra në këto dy ajete Allahu i Madhrishëm ka parashikuar rënjen shpirtërore. Dhe kur dielli thot paloset, që do të thot ignoranca shpirtërore, demoralizimi dhe një errësirë pa parë do ta pushtojë botën. Sepse në Kuranin famëlar Allahu i Madhrishëm profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam e ka quajtur diell shpirtëror, thot Sirajën Munira. Dhe sot ne shikojmë që ka kaq shumë musliman, ka kaq shumë shtete që quhen shtetet islamike, edhe kanë një profet të gjithë, profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, por nuk po dritsohen, nuk po marrin dritë prej atij dielli të fuqishëm. Dhe kjo tregon që dielli është mbuluar. Dhe thot dhe kur yjet do të zbehen, që do të thotë se edhe drita e devotshmërisë së dietarëve do të zbehet. Dhe në një ajet tjetër Allahu thot kur yjet do të rrëzohen, që do të thotë dietarët e Zotit do të marrin fond. Këto shenja nuk shpjegohen me kuptimin e drejtë për drejtë, sepse nuk është e mundur që njerëzit të rrojnë në këtë botë edhe kur yjet të rrëzohen për tokë. Duhet ta dini, pra shikoni këto fjalë ai ka thënë në vitin 1893. Ne sot me zhvillimin e shkencës e kuptojmë që dielli është një yll i vogël, yjet janë shumë më të mëdha. Dhe ai thotë që njerëzit nuk mund të rrojnë në këtë botë edhe kur yjet rrëzohen për tokë. Duhet ta dini se edhe në Ungjil janë përmendur shenja të tilla për kohën e ardhjes së Mesiut premtuar, duke thënë se ai do të vijë në kohën kur do të rrëzohen yjet dhe dielli e hana do të pushojnë së ndriçuari. Një i mençur, kurse si nuk i merr këto profeci me kuptimin fizik, si është e mundur që edhe dielli të errësohet dhe yjet të bien për tokë dhe toka të mbetet e sigurt me njerëzit dhe pastaj të vijë Mesiu premtuar. Pra
logjika na tregon që ne duhet të marrim atë kuptim që na ka treguar Kurani famlar për këtë fjalë. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Ashabi kan nujum, fa bi ayyihi muqtadaytum ihtadaytum." Sahabët e mi janë si yjet, cilin do ta ndiqni, ju do të udhëzoheni. Pra, ne nuk kemi muslimanët në përgjithësi nuk kanë më as dritën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Nuk përjetojnë më as kohën e sahabëve të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Pas Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, sahabët dhe pastaj tabeinët, jo vetëm që kanë pasur dritën e profetit, por Zoti i Madhërisëm u kishte dhënë një ndikim kaq të fuqishëm, saqë edhe perëndërit më të mëdha ranë në duart e tyre. Pavarësisht se ata nuk ishin mjeshtër në luftra, por thjesht kishin besimin e palëkundur, besimin e gjallë në Zotin e Madhërisëm që u kishte sjell profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Por sot, siç ju thash, ka plot musliman, ka plot shtete islamike, por të nderuar miq, ju vetë dini se në duart e kujt janë ato. Pra nuk ka më as ndikimin tek muslimanët. Dhe këto dy ajete në fillim tregojnë, nëse themi përmbledhtas, rënien shpirtërore. Në përgjithësi bota ka rënë shpirtërisht. Edhe në ajetet në vijim ju do të habiteni se çfarë parashikime jep Kurani. Bëhet fjalë për të kundërtën, për zhvillimin material. Thot: "Wa idhal jibalu suyirat", kur malet të lëvizin. Malet nëse lëvizin malet, në mali i Dajtit ose në një mal tjetër, nëse lëviz 5 cm ose më pak, bëhet fjalë për një tërmet të jashtëzakonshëm që do të sjell katastrofë të papar. Ndërsa këtu po flitet që malet do të lëvizin, gjitha malet e botës. Pra, edhe kjo tregon që nuk duhet të marrim në kuptimin e statik të fjalës. Mal në gjuhën arabe, pra jebel ose jibal, simbolizon edhe fuqinë, njerëz të fuqishëm. Dhe sot ne dëgjojmë termin superfuqi, vendet që quhen superfuqi. Dhe ju shikoni që këto superfuqi lëvizin në të gjithë botën për të pushtuar, për të krijuar kolonitë e tyre dhe për të bërë gjitha ato gjëra që kanë shekuj që po bëjnë. Dhe Kurani famëlart pikërisht këtë ka treguar, që me rënien shpirtërore do të ketë edhe një kontrast tjetër që do të jetë zhvillimi material, i cili do të fillojë me lëvizjen e superfuqive. Dhe si do të bëhet kjo lëvizje? Shikoni në vazhdim si thot Allahu, kur devet me barë 10 muajshe të braktisen. Pra, deveja ishte mjeti kryesor në shkretëtir. Në kohën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, kur profeti sallallahu alaihi wasallam përmes profetit ka ardhur ky parashikim, arabët duhet kishin habitur, duhet ishin mbetur të habitur, sepse deveja ishte mjeti kryesor, kurse këtu nuk flitet vetëm për një deve, por flitet për atë deve e cila ka një deve brenda. Thot devet me barë 10 muajshe dhe kjo për këtë arsye vlerësohet më shumë. Edhe thot edhe ajo nuk do të përdoret, nuk do të ketë më vlerë. Dhe do të lexoja komentin e Mesihut premtuar selam në lidhje me këtë. Së pari, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam pikërisht këtë shenjë ka lidhur me ardhjen e Mesihut premtuar selam. Ai thot në Muslim përmendet që transmetohet nga Abu Huraira, Hazrat i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Për Zotin do të zbres patjetër biri i Merjemes si vendimtar, gjyqtar. Ai patjetër do ta thyj kryqin, patjetër do të mbys derrin dhe patjetër do të heq gjizjen. Me siguri do të dalin devet jashtë përdorimit dhe askush nuk do t'i hip. Kopratësia, lakmia, inati dhe xhelozia do të zhduken pas ardhjes së Mesihut premtuar. Ai do t'i therras njerëzit drejt pasurisë, por asnjëri nuk do ta pranojë këtë." Gjitha këto janë simbole. Pra, i biri i Merjemes nuk do të zbriste prej qiellit duke vënë duart mbi engjëjt. As nuk do të therte derrat, as nuk do të thyente kryqet që sot janë me miliarda deri në edhe njerëzit mbajnë në përqaf, madje kanë edhe tatuazhet në për trupat e tyre. Imagjinoni, vjen një profet për t'i thyer kryqet. Vjen një profet prej qiellit për të vrarë derrat. Të gjitha këto janë simbole. Dhe të njëjtën gjë ka thënë edhe Kurani famëlar këtu, që në kohën e Mesihut të premtuar, devet me barë 10 muajshe do të braktisen. Si do të braktiseshin?
sepse do dilnin mjete të tjera të transportit. Pra, si që thash, do të lexoja një koment të Mesit Pentul Islam, thot është shumë e qartë se ky ajet nuk ka asnjë lidhje me kiametin, sepse koha e kiametit nuk është ajo kur mashkulli i deves mbars deven, por ajeti shënon shpikjen e trenit. Kurani flet veçanërisht për devet me bar për të treguar lidhjen e fortë të kësaj shenje me këtë botë, e jo me ditën e kiametit. Edhe më pas thot, wa idhal wuhushu hushirat, kur egërsirat të grumbullohen. Sot ne dim që egërsirat në përgjithësi grumbullohen në për parqet zoologjike. Kalojmë për edhe një herë në epokën, në kohën para 1400 vitesh, kur nuk kishin ekzistuar as një mjet, as kamionet, as avionet, as anije të mëdha. Dhe imagjinoni si mund të sillnim rinoqaurët, për shembull, krokodilët, ose luanet, tigrat mbi shpinën e deves. Nuk kishte mundësi. Prandaj ky ajet vjen pas kësaj, që nuk bëhet fjalë që do të braktisen kafshët. Nuk është ky kuptimi. Kuptimi është që devet do të braktisen për shkak se do dilnin mjetet e tjera të përdorimit, të transportit. Edhe ndërsa për sa i përket grumbullimit të kafshëve, jo vetëm deveja, por edhe kafshët e tjera do të grumbullohen, siç e shikojmë sot. Pastaj thot, wa idhal biharu sujjirat, kur detet të derdhen fort njërin mbi tjetrin. Pra, siç u thash, ne po flasim për zhvillimin material. Dhe kemi folur për lëvizjen e superfuqive, kemi folur për shpikjen e mjeteve të transportit. Tani në fushën e inxhinierisë, Kurani ka parashikuar para 1400 vitesh ngjarjet më të rëndësishme të kësaj fushë. Vetëm në shekullin e kaluar janë hapur detet, janë qarë detet përmes kanaleve Suez dhe kanaleve Panama. Dhe pastaj plot lumenj të tjerë që sot ne shikojmë që inxhinieria ka arritur të drejtojë ato në ato vende ku nuk ka pasur ujë kurrë. Dhe Kurani këtë e ka parashikuar. Pra, sepse bihar në gjuhën arabe nuk janë vetëm dete, por edhe lumenjt. Por edhe për detet, ky parashikim është përmbushur fjalë për fjalë. Dhe më pas vazhdon zhvillimi material për teknologjinë e një tjetër, va idhen nufusë zuvijit, kur njerëzit do të bashkohen. Si mund të bashkohen sot që jemi 7 apo 8 miliard njerëz në një fushë? Nuk është e mundur. Por sot bashkimi mund të bëhet. Me një telefon ne shikojmë me pamje të drejtë për drejta në çdo vend. Ky është bashkimi i njerëzve. Bashkimi i njerëzve ka ndodhur pikërisht në shekullin e kaluar edhe në një formë tjetër. Liga e kombeve të bashkuara ishte krijuar më së pari, që i grumbulloi gjitha kombet, një fenomen që nuk ka ekzistuar kurrë më parë. Më pas ajo akoma më shumë u forcua me krijimin e kombeve të bashkuara, që sot ne i quajmë fjalë për fjalë ashtu siç thot Kurani. Pra, United Nations, kombet e bashkuara. Këtë ka parashikuar Kurani. Njerëzit do të bashkohen. Sot ne shikojmë që zhvillimi material ka kaluar deri në atë ekstrem sa që kombet janë të lidhura fort njëra me tjetrën. Dhe pastaj thot, kur foshnja femër e varrosur për së gjalli të pyetet për çfarë faji ishte vrarë. Në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ishin disa fise dhe ata njerëz kanë rrëfyer përpara profetit sallallahu alaihi wasallam mëkatin e tyre makabër, që ata kanë varrosur për së gjalli vajza, sepse nuk i donin vajzat. Këtë e përmend edhe Kurani në ajetet e tjera, dhe Kurani këtu merr si parashikim, bën parashikim edhe merr pikërisht foshnja femër. Nëse ne do të mendojmë se cila është qenia më e dobët për nga fuqia, natyrisht femër, pavarësisht e femra ka të gjitha ato fuqit që bën në mënyrën e vet, dhe ne shikojmë dhe megjithatë mashkulli në përgjithësi tenton t'i marrë të drejtat, dhe Kurani jo vetëm merr femrën, por merr foshnjën femër, e cila as nuk arrin të flasë.
Edhe thot që edhe ajo nëse do të varroset për së gjalli, pra nëse bëhet ky akt me të, ai do të pyetet se për çfarë faj u varros. Çfarë parashikimi është ky? Është krijimi i gjykatave, që nuk ka pasur më përpara. Më përpara fiset vendosnin me pleqësi. Edhe sidomos në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, kur një njeri i fuqishëm e vendoste sipas shefit të vet. Kur një njeri që kishte sklav ose slave në pronësinë e tij, ai mund të bënte çfarë të dojë me të. Dhe askush nuk kishte të drejtë të pyeste. Edhe sot shikojmë që janë krijuar jo vetëm gjykatat ndërkombëtare, por shumë organizata që flasin për të drejtat e njeriut. A bëjnë punën e tyre apo nuk e bëjnë, nuk është kjo çështja. Por çështja është që ka ardhur kjo si dukuri. Dhe vazhdon profecia, pra të gjitha janë në radhë. Wa idha suhufu nushirat, kur librat do të publikohen dhe shpërndahen. Me shpikjen e shtypshkronjës, kjo profeci u përmbush fjalë për fjalë. Më përpara në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ata shkruanin në përgjethe, në përlëkur, Kuranin edhe fjalët e tjera. Por dhe imagjinoni pastaj se sa shumë vështirësi kishin për të bërë kopje të një vepre të caktuar. Dhe me shpikjen e shtypshkronjës, kjo ka arritur një revolucion kaq të madh saqë në qoftë se kalifi i katërt i Mesit Premtull Islam thotë që në qoftë se nuk do të bëhe ky zhvillim, të gjitha zhvillimet që tham deri më parë do të ishin kot, sepse dija është ajo që i bëri të mundshme edhe zhvillimet e mëparshme. Edhe duke thënë se libra do të publikohen, Kurani ka parashikuar jo vetëm shpikjen e shtypshkronjës, por edhe hapjen e universiteteve, hapjen e shkollave dhe shumë mjeteve të tjera të përhapjes së dijes. Sot jo vetëm shtypshkronja, njerëzimi ka shkuar edhe më tej që librat po përhapen edhe në mënyrë elektronike. Pra Kurani ka parashikuar edhe këtë gjë. Edhe më pas vijon edhe 2 ajet, 3 ajet e tjera, edhe më pas do ta mbyll hutben, kur qielli të zhvishet. Shikoni se çfarë parashikimi është ky. Qielli, të nderuar miq, nuk është diçka një pëlhur që ne mund ta heqim, ta zhveshim atë. Zhvishja e qiellit çfarë është? Është zbulimi i qiellit. Sot njeriu ka arritur të bëj përparime materiale jo vetëm në tokë, por edhe në qiell. Këtë e ka parashikuar Kurani famulart para 1400 vitesh. Sot ne shikojmë që ka satelite që i njoftojnë njeriu 24 orë nga planetet e tjera, nga Marsi, nga hënat e planeteve të tjera. 24 orë. Njeriu ka shkuar në hapësirë dhe ka qëndruar atje gati 1 vit, edhe pastaj është kthyer. Pra, të gjitha këto zhvillime Kurani ka përmbledhur në profeci me një fjalë, kur qielli të zhvishet. Në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam askush nuk mund të imagjinonte një gjë të tillë. Por thot në fund, kur xhenemi të flakërojë. Pra, edhe ky ajet, pavarësisht se Mesiu Premtull Islami ka thënë që mund të jenë disa ajete komplet të lidhura me ditën e Kiametit, por ne duhet të shikojmë se çka kuptimi na japin, sidomos në kohën tonë. Çfarë do të thotë xhenemi të flakërojë? Ata njerëz, ata pak njerëz të mbetur që kanë përjetuar, që kanë parë ndoshta ose që kanë dëgjuar për luftën e dytë botërore, mund të na tregojnë se me të vërtetë ka qenë një xhenem, një ferr, sepse luftrat e sotme, imagjinoni tani jemi kaq dekada më vonë pas luftës së dytë botërore, nëse do të ndizet një luftë tjetër botërore, do bëhet fjalë për një pamje kiameti. Dhe pse do të ndodhte kështu? Sepse në 2 ajetet e mëparshme kemi thënë që Zoti i Madhërisht na ka njoftuar që njeriu shpirtërisht do të bjerë. Edhe gjithë ky zhvillim pa anën shpirtërore do të sjell pikërisht një xhenem, do të sjell pikërisht një luftë të përgjakshme, sepse vetëm lakmia po shtohet dhe njeriu pavarësisht se po zhvillohet materialisht, por nga ana shpirtërore vazhdon të bjerë. Mirë po, kemi edhe një parashikim tjetër
që na jep pak shpresë dhe thot wa idhal jannatu uzlifat, kur xheneti të afrohet. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam thot në një vend, në kohën e Imam Mehdiut, në kohën e Mesihut premtuar, xheneti do të afrohet. Si do të afrohet? Thot që ai njeri që do t'i përkushtohet besimit, në atë kohë kur njerëzit në përgjithësi do të jenë të larguar prej tij, për të një sejdë do të jetë më e vlefshme se sa e gjithë bota. Pra, sot është pikërisht ajo kohë kur njerëzit në përgjithësi e kanë lënë besimin. Edhe ata që besojnë në përgjithësi kanë kapur disa thënie, disa gjëra, jo të Zotit, por të dietarëve ose të njerëzve të tjerë, edhe mendojnë se ai është besim, ndërsa fjalën e Zotit e kanë harruar. Ndërsa pjesa tjetër jo vetëm që e mohon Zotin, por krenohet nga sjellja e tij. Për këtë arsye, në këtë kohë, ai që i afrohet Zotit, natyrisht që tek Zoti do të ketë shumë vlerë. Edhe pikërisht kjo është thënë në këtë ajet, që edhe xheneti është afrohet. Vazhdojnë ajete, janë shumë interesante, por koha nuk më lejon të zgjatem me këtë komentim. Unë në fund do të lexoja edhe një pjesë të Mesihut të premtuar alayhi salatu wassalam. Ai thot, çdo kulm ka një rënje dhe çdo zhvillim ka një përparësi, siç e shihni, edhe fortuna ndalet kur arrin malet e larta. Gjithashtu nata zbardhet në fund. Kështu thot edhe Allahu i Madhërisëm në Kur'anin famlar, për natën kur bie terri, për ditën kur nis të zbardhet. Ne japim dëshminë e natës kur arrin të përfundojë ajo dhe të ditës kur ajo fillon të marrë frymë. Këto janë ajetet në vazhdim të kësaj sureje. Në këtë ajet është përmendur se agimi do të vijë me dojmos kur nata e kalon kulmin e saj. Prandaj, edhe Allahu i Madhërisëm deshi që t'u jap besimtarve edhe një herë epokën e përparimeve, pra të shpirtërore, dhe t'u tregojë që ata kanë një Zot të plotfuqishëm, që gjithashtu është Rahman dhe Rahim, dhe sunduesi i asaj dite kur të gjithëve do t'u jepen vlerësimet e veprave të tyre, ditën kur do të ringjallen të vdekurit. Pra, si që thashtë nderuar miq, kjo sure flet me përrënjen e fesë, për zhvillimin material dhe për shumë revolucione të kohës sonë. Është e rëndësishme që ne ta studiojmë Kur'anin edhe në këtë formë, në mënyrë që të dritësohemi prej tij. Allahu na mundësof që të veprojmë kështu. Amin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر